fakt jemi vendosur këtu në zonën e Laprakës, ku është edhe kompania e ndërtimit të tullave Edil Centro, tashmë ku është hera e 4 ku këta banorë po protestojnë kundër fabrikës, jo në si biznes, por kundër filtrave që duhet të vendosen në këtë fabrikë për të vendosur filtra të rinj dhe për të mos qenë në përdorim ata që kanë qenë, të cilët janë ndocit kryesorë të ajrit në këtë zonë. Protesta zyrtarisht tashmë ka filluar, ne mund të ndoshta të ndjekim fjalën e protestuesve në këtë moment dhe më pas të pyesim drejtpërsëdrejti se çfarë dëshirojnë konkretisht. Viktor Hugon. 1000 nëse qëndroni, do të qëndroj dhe vetë. Edhe 100 po të mbeten, nuk do të tundem kurse si. I 10 do të jem nëse ngelen 10. Edhe nëse ngelet vetëm 1, ai do të jem unë. Në këtë citat të Viktor Hugojt, ne marrim shkas që të motivojmë njëri tjetrin, pavarësisht sasisë, pjesëmarrjes, pavarësisht motiveve dhe vështirësive që kanë secili familjar, ne vazhdojmë të qëndrojmë përballë sfidës vdekjeprurse që emetohen nga gazat e veprimtarisë helmuese të kësaj fabrike. Dje, një media transmetoi një lajm shqetësues, media kombëtare, deklarante që kjo fabrikë prej 6 vitesh vepron e pa licencuar, ndërsa një biznes sado i vogël nuk guxon të bëj asnjë veprim pa fakturë ose pa licencë. Ndërsa kjo fabrikë jo vetëm që është e pa licencuar, por njëkohësisht shkatron jetën e fëmijëve tanë. A mos duhet vallë që dikush të vdesin që të reagojnë institucionet? A mos duhet vallë që këtu të kalojnë barbarizëm që dikush të reagojnë? Urojmë që fjala jonë, urojmë që fytyra këtyre fëmijëve të prekun sa më shpejt, institucionet përkatëse dhe të marrin masat sa më shpejt për të garantuar atë që na jep kushtetuta me ligj. Jetën tonë të shëndetshme. Jeta garantohet me ligj. Zotri, mund të kalojmë pak më tej, ju lutem, jemi në transmetim të drejt për drejt në Fax News. Pa megafon. Historiku i kompanisë fillon nga viti 96-97. Shtëpitë kanë qenë ekzistuese këtu për të kuptuar edhe situatën kundrejt fabrikës. Pjesa dërmuese e shtëpive kanë qenë ekzistuese dhe kjo verifikohet lehtësisht qoftë me gjendjen civile, të cilët banorët e kësaj lagje janë të regjistruar tashmë. Banorët e kësaj lagje kanë mbaruar shkollat personalisht. Unë kam filluar gjimnazin që Malstafa në 97 këtu. Ka të tjerë që kanë mbaruar 8 vjeçaren, 93, 94 kanë qenë të regjistruar në 9 vjeçaret e Laprakës. Tjetër, kemi hartat që verifikojnë që në këtë zonë kanë pas godina ku banoshin nga qytetarët. Ajo çfarë është shqetësuese është pikërisht argumenti i mbrojtësve të kësaj çështje që sjellin në disfavorin e jetës njerëzit. Kanë ardhur dikush para, dikush mbrapa. Nuk ka rëndësi kjo për drejtat themelore të njerëzit. Nuk ka rëndësi kush erdhi i pari. Ka rëndësi jeta e njerëzit, jeta e fëmijëve tanë. Nëse është zonë industriale, nuk mund të jetë zonë banimi, por për tek kësaj pjese, që kur ka filluar shqetësimi me tymin, duke qenë se nga 97 deri tani është 97-ën ka filluar aktiviteti helmues i kësaj fabrike. Shqetësimi i banorëve ka qenë permanent, ankesat e këtyre banorëve kanë qenë permanente, metodat për ta shmangur këtë rezistent kanë qenë të ndryshme. Si për shembull, duke mashtror, duke thënë vitin tjetër do largohemi, vitin tjetër do importojmë filtra që do t'i montojmë dhe do të pastrohet ajri. Vitin tjetër thoshin që ne do të transferojmë biznesin, do të bëjmë diçka tjetër, nga më të ndryshmet. Sa vjet ka kjo, le të themi, ky lloj komunikimi me këtë lloj strategjie? Ka disa vite. Që në 99-ën ne jemi angazhuar që të marrim informacion për veprimtarinë helmuese të kësaj fabrike. Vazhdimisht duke ndruar drejtorët, vazhdimisht duke ndruar menaxherët,
ne merrnim përgjigje të ndryshme. Përgjigjja e fundit që ju është dhënë, cila ka qenë? Përgjigjja e fundit na është thënë na lini 3 muaj kohë që ti rregullojmë filtrat. Por u bën pothuajse 20 vjet në këtë avaz. Dhe është shumë e lehtë për ata që na ndjekin nga ekrani për të thënë, po si s'duruan 3 muaj. Por është shumë e vështirë për ne që jetojmë këtu. Ky 3 muajsh është një gangrenë e madhe kur vjen pas 20 viteve. Ju e dinit që kjo kompani kishte 6 vjet që funksiononte pa lejnë e rinovuar mjedisore, apo pritet që të dilte në media kjo situatë? Jo, e dinim dhe kemi deklaruar se kjo është protesta e 4, e kemi deklaruar që në protestën e parë, që kjo kompani dhe veprimtarinë e saj e kryen në bazë të një mashtrimi, në një bazë të një shmangje ndaj detyrimeve të këtij shtetit, shkeljes së ligjit. Për më tepër, në prill të këtij viti ka marrë masën pezullim dhe gjëbitje. Dini gjë për vlerën se sa është vendosur, duke qenë se jeni tashmë çdo ditë këtu dhe informoni? Që nuk është shumë esenciale vlera, më shumë se sa fakti që një institucion shtetëror i cili garanton veprimtarinë e bizneseve në raport me mjedisin, ka deklaruar që ky aktivitet është i dëmshëm për shëndetin tonë. Kjo është më e rëndësishme se sa masa është dhënë. Kjo është një provë e fortë që çështja jonë do të shkojë në favorin tonë. Pra një institucion, Inspektorati i Mjedisit, ka pezulluar këtë veprimtari, pavarësisht masës që ka marrë, thelbi është, kjo veprimtari është e paligjshme. Ky aktivitet dëmton rënd shëndetin tonë. Kjo është esenciale. Për te i protestave, keni bërë kallëzim penal, keni hapur proces gjyqësor për fabrikën, duke qenë se argumentet janë favorin tuaj, si shpreheni? Ne kemi kontaktuar me një zyrë avokatie, e cila pret punë ditësh, madje po themi orësh, brenda 48 orëve ne bëjmë prokurën e posaçme për të përfaqësuar këtë komunitet me anë të një zyrë avokatie. Brenda javës që vjen, ne do ta ankojmë veprimtarinë kësaj në gjykatën administrative. Pra, veprimtaria jonë do njëket paralelisht protesta, ndërgjegjësim të mediat dhe nga ana ligjësore ne do mbrohemi nga një zyrë avokatie. Pra, është çështje kohe dhe kjo çështje e jona do mbrohet edhe nga ana ligjore me një zyrë avokatie. Po, unë jam banor i lagjes, shumë afër me kapanorin edhe kësaj fabrike. Unë vitin 96 kur ka kjo fabrika dhe filloi te kompresori në orën 5 mjesit, kalamajt ishin krevat, hidhesh për krevat brenda tokë. Do thotë që u kam qenë tu kur erdhi ky e filloi me thyrë betonet. E filloi aktivitetin. Problemi është të fjalë që i themi këtu, faleminderit nga media që marrin pjesë, po një video nga protesta përpara me një video që kishin folë 2-3 qytetarë, domethënë mbi origjinën e këtij aktiviteti kriminal, ato janë fshirë nga YouTube. Nuk janë transmetuar në televizor, e ju bëj tani jeni live, kështu që çfarë keni për të thënë mund ta thoni dhe jeni i pacënueshëm. Shumë faleminderit. Unë dua që këtë fjalë që fliten ti dëgjojnë shqiptarë, ti dëgjojnë qeveria, kryeministri, kryetari i bashkisë, ti dëgjojnë këta kriminalë që janë bashkuar këtu dhe pasurohen nëpërmjet shkatrimit të jetës kalamajve tonë e të fëmijëve tonë. Unë dua që kjo protestë mos bien veshur të transmetohet në televizor. Sa është më mirë transmetohet kjo, se sa ku vajti kryeministri, me kë u takua, ku vajti kryebashkiaku, me kë u takua, sa reklama kote të bëhen që bëhen. E keni ju në dorë të zgjidhni, dorë të zgjidhni duke mbajtur telekomandën në dorë, e dini vetë. Pyetja është, gjatë kohës që ju keni protestuar, a ka pasur ndezje të furrave? Gjatë kohës që ne kemi protestuar, dje, në orën se jam kthyer, isha diku jam kthyer mazite në orën 4 mazite, rrypi transportierit të dheut, ose kapanoni, domethënë, që transporton dheun, i cili është mos shqetësuesi, se dheu bjen nga lartësi 25-30 metra lart, ajo edhe përhapet. Shqyqy nuk ishte shumë edhe, nuk ishte shumë plur. Po sikur të ketë erë këto, pluri del në Paskuqan. Pluri del deri tek pularia në Paskuqan, te liçeni. Rrezja e këtij pluri mund shkojë deri 7 kilometra. I cili është një plur që nuk shihet me sy, po transmetohet në mushkëri nëpërmjet organeve frymëmarrjes. Edhe ky është dami, domethënë që na në çdo analizë që kena bë për mushkërinë na ka dalë plur në mushkëri.
Këtë do të pyesja, keni pasur probleme shëndetësore të verifikueshme me diagnozë doktori? Po, normal, unë kom qunin tim që është 12 vjeç edhe i vuan nga laringu, laringit azmatik, edhe i mjekoj me këtë tifen. E qoj i herë në 2 muaj, e qoj në spital në urgjencë e Nën Tereza. Këtë gjë vërtetoj edhe me dokumentat e cilat unë e kom vërtetuar prapë për para këtë muhabet. Do thotë që unë ndoshta kom pasi organizëm më të fortë se vin nga mali, kom ra këtu, edhe nuk e kom nija shumë. Po këtë do i kem pasojë në pleshërinë time. Kom nanën që është 80 vjeçe, edhe e myll dritarin e shtëpisë, në zi freskuese se nuk rrin dot mbrana. Kjo është problem shumë shqetësues. Nuk guxon me ndajt në borë me pi kafe, se kafe si vjet ju shtres plurin nga sipër. Aty gjatë atyre 5 minutave. Fabrika ka ardhje se diskutohet për... Një jetë kemi mos në nxini. Një jetë kemi mos në nxini. Një jetë kemi mos në nxini. Fabrika... Një jetë kemi mos në nxini. Për të qenë sinqert, unë kom marrë këtu në vitin 1992. Liqe fabrikën! Liqe fabrikën! Liqe fabrikën! Unë kom marrë këtu në vitin 1992. 93 jam regjistruar në Laprak. Këtu ka qenë fabrika prodhimit 2000 apartamenteve, para fabrikatet, ka qenë si fabrikë. Erdhën në atë kohë qeveritarët, edhe e legalizuan e morën e blenë, me ca letra me vlerë që kanë qenë, për njekur politikat a i morën e blenë, dhe me thonë këtë nërtes, me 3 milion, 4 milion, 10 hektar tokë. Se i kishin mundësit, kishin pushtetin, ajo vazhdoj punën në vitin 1997-96, e tutje vazhdoj nërtimin, ka 98 ka fillu prodhimin. So jam shumë, isha këtu prezent, jam mu i rrethues i fabrikës. Problemi është, na këna fillu me protestua. Sa nga ju banor të punonin fabrikë? Sepse kjo është një tjetër tregues që ata thonë, ne po japim zhvillim zonës, kemi punësuar X burra të kësaj lagje. Tu mund, domethënë nga familjet që jemi këtu, nga 300 familje që rrethojnë këtë fabrikë, tu mund punojnë rreth 100 familje. 100 familje, nga i përshën familje. Kemi konflikt interesi me këtë. Problemi është to, unë nuk jam dakord, edhe për ata që nuk vinë e dalin do të se ka monitorim kamerash, monitoror nesër jeshin nga puna, po nuk jam dakord që kalamajnë nga njëra dorë t'ja bukën, nga tjetra dorë helmin. Kjo nuk do të përdorë të me thonë që të përgjithsohen të gjithë banorët, jo se hanë bukë dhe të familje. Ato hanë bukë nga halli se s'kanë ku shkojnë. Lagja ime është boshatisur dhe ka nikur gjithë jashtë shtetit. Kom komshit, 4 djemë jashtë shtetit. Tjetri ka ikë me gjithë familje cilë kom komshin e parë, Kanada. Sa më largë, thot, sa më largë, sa më largë. Në qovë se qeveria jonë, e kryebashkjaku e ka mënyrë qeverisje të largoj njerëzit nga Shqipëria nga ky vend, në përmjet shfrytëzimit fabrikave, në përmjet taksave, të cilat i kemi si në Amerikë, e rokat i kena si në Shqipëri, si në Mozambik, është turp. Faleminderit, zotëri. Faleminderit. Mund të afrojeni këtu, zotëri, që të kemi mundësi të jemi. Sa kohë keni që jetoni në këtë lagje dhe keni këtë shqetësim prej fabrikës tullave? 20 vjet që po rrim këtu. Edhe kjo është, nuk kemi punë, as me politikën, as kush e komandon, as kush e menaxhon. Ne kemi hallin tonë që ky plun lustrek posën mjes, dil deri këtu, i ke gjithë plun. Pa i plun ku do të shkojë? Dhe hanë kalamajtan. Mirë tha parafolsi, që me një ndorë të apim bukën e me tjetën të apim helmin, kjo nuk ka ekzistua në asnjë vend. Pra ne bëjmë thirrje, le ta bëjë fabrikën e, le ta bëjë si të dojë, po të bëjmë impjantin, mos na dëmtojë ne, se po dëmtojmë kalamajt, që po marrin azmën, po marrin ilazhet, po marrin, kemi në majtë hunës. Nuk kemi vretje se kush e komandon e kush e bën. Ta kam edhe kushtoj se nuk kemi ne menaxher. Ne duhet që të merren masa që të hiqet ki pluhun. Aq duhemi ne. Ne si banor këtu që jemi se batëm 20 vjet tu. Le që nuk kemi as rrugë, le që nuk kemi as ndryshim rrugor, le që nuk kemi as kanalizime. Me ujin si jeni, e kamerakse, mirë plur, po uja keni? 3 orë në ditë. 3 orë në ditë. Nga i herë, jo gjithmonë. Jo gjithmonë. Faleminderit. Ju zonjë sa kohë keni që jetoni këtu dhe si po e përballoni? 10 vite në këtë lagje. Jemi një lagje shumë e qetë, një lagje tepër miqësore dhe banojmë në harmoni me njëri tjetrin. Në këtë lagje që kur kam ardhur këtu 15 vite më parë, nuk ka ndodhur ngjarje
të cilat bëjnë lajm. Ne nuk kemi frikë as se na vjedhin, as se na vrasin, as se na ndodhin ngjarje tjera. Gratë dhe vajzat e kësaj lagje vinë nga turnet e dyta në ora 10, në ora 11, në çfarëdo ore që kalojnë janë të lira të kalojnë këtë lagje. Jemi njerëz që banojmë në harmoni me njëri tjetrin, njerëz që nxjerrin bukën me djersën e ballit. Nuk ndodhin ngjarje, por ne, kjo fabrik nuk është fabrika që i jep jetë kësaj lagje. Kjo fabrik mbjell vetëm vdekjen tek fëmijët tanë dhe tek familjarët tanë vetë tek ne. Kemi një kërkesë, i lutemi instancave të këtij shteti të vejë dorë që t'ju jap jetë fëmijëve tanë dhe jo të mbjellim vdekjen këtë lagje. Nëse ne kemi përfaqësues, ne kemi një deputet kësaj zone, pse duhet ta dëgjoj këtë lagje dhe mos reagoj ndaj banorëve të kësaj lagje, ndaj fëmijëve që kërkojnë oksigjen? Kjo është pyetja ime, zonjë. Në gjithë protesta që keni bërë, dhe shqetësimet e mëhershme, ka ardhur kush ju ka pyetur? Nuk ka ardhur. Ne kemi një bashki dhe një bashki cilët janë votuar nga ne, dhe asnjë përfaqësues i bashkisë madhe apo i mini bashkisë vogël nuk ka vendor. Në bizneset e vogla dhe tek ata që shesin cepeve të rrugës, dorët e spinaqit për bukën e fëmijëve, një dorë labot për bukën e fëmijëve, policia del i merr dhe kush e di se ku i degdis. Ndërsa tek kjo fabrik, e cila është një biznes i fuqishëm dhe mbjell vdekjen këtë lagje, askush nuk vendor. Ama pse këta banorë protestojnë, është e 4 protest dhe ne do vazhdojmë protestën dhe i lutemi instancave të larta të këtij shteti të vejë dorë e mos të detyroj banorët e kësaj lagje të bëjë vetgjyqësi për jetën e fëmijëve të tyre. Çfarë nuk kuptoni me vetgjyqësi? Me vetgjyqësi kuptojmë lloj-lloj veprimesh. Që njeriu duron deri në një cak për ka një kufi, ku më mbaron edhe durimi. Ne nuk mushemi dot me frym. Ne po dolëm në balkonet tona, një gisht pluhur është në balkonet tona, një gisht cimento. Kjo situatë është në gjithë Tiranën, zonjë. Jo, nuk është në gjithë Tiranën si ne. Ne jemi ndryshe Tiranë sepse tymrat dhe gazrat, bloza në orët e vonat natës është e jashtëzakonshme. Ne detyrohemi në 40 e sa gradë temperaturë të mbyllim dritaret. Ne mbyllim dritaret se s'durojmë dot. Se dëgjova pretendimin tuaj, domethënë. Jo, është duke qenë se Tirana kudo është me pluhur. Çështja është pse ju keni më shumë. Okej, do kaloj aty për të thosha diçka tjetër. Në lidhje me fjalët e vëna në gojën tuaj prej përfaqësuesve të fabrikës. Është një qëndrimi imi që po them, Tirana ka pluhur, ju pse keni më shumë? Pra këtë më tregoni, pse keni më shumë? Thosha diçka tjetër. Unë kam ardhur këtu që në vitin 1996, shtëpia që kam bler unë ka qenë e banuar nga dikush tjetër, që i bie që ne kemi ardhur përpara vitit 1996. Tani, në lidhje me pyetjen tuaj për çështjen e pluhurit, absolutisht pluhur ka kudo dhe në vendet më të pastra nëpër male. Ne po flasim për pluhurin toksik. Nuk flitet për jo sqaroj. Nuk po flasim për pluhurin që vjen nga toka, nga vellë. Ne po flasim për pluhurin toksik, që vjen duke filluar nga lëndë e parë që përdor fabrika, nga përdorja e mazutit, e solarit, e qymërgurit, e plastikës që edhe tani nëse mund të merrni një kamër do ta shikoni aty në oborret e fabrikës. Po flasim. Ne sa lejojnë të hyjmë pra, po gjithsesi. Mund të filmoni edhe nga jashtë me dronë dhe është puna juaj që ju i dini më mirë. Ju përgjigja pyetjes tuaj, besoj. Kaq kisha. Faleminderit. Prandaj insistova dhe insistoj tek çështja e cilësisë së pluhurit, sepse Tirana është bërë kantier dhe është e pajetueshme në secilën pjesë të saj. Tek plastika e djegur, tek mazuti që u shpreh, kjo është ajo çfarë ishte shqetësimi real. Ndaj ju thash në fillim, nuk flitet për pluhurin që vjen nga toka, sepse atë pluhur nuk mund ta evitojmë duke filluar që nga fshati dhe është pluhur që nuk është toksik, po flasim për pluhurin toksik duke përfshirë lëndën e parë. Okej, duke filluar nga lëndë. Pas protestes, çfarë do bëni zotëri? Ne do i vazhdojmë si shtatë profesori, po absolutisht. Protestat do të vazhdojnë pandërprer derisa ta fitojmë çështjen. Absolutisht do ta fitojmë sepse jemi në anën e të drejtës. Ju shikoni një numër të vogël këtu që bën protest, po diskutuam se një pjesë janë edhe të punësuar në fabrikë. Absolutisht, edhe kanë frikë se mos heqin nga puna. Rregull. Okej, faleminderit juve. Duke ju referuar pyetjes tuaj më parshme lidhje se kush ka ardhi pari ose dyti në raport me zonën industriale, unë tërheq vëmendjen në një aspekt. Dua marrë pastër! Dua marrë pastër! Dua marrë pastër! Dua marrë pastër! A lejohet që të ketë një zonë industriale në të cilën ka një fabrikë që emiton gaza të dëmshme me një distancë vijajrore 300 metra larg spitalit ushtarak?
Pra, çfarë efekti, një sekundë, çfarë efekti të dëmshëm shkakton pacientëve tek spitali ushtarak në një distancë 300 metra vija ajrore? Unë nuk jam ekspert i asaj fushë, por kemi lidh kontratë me një ekspertizë që do të na japin argumente shkencore që është e pamundë që lëhet një gjë tillë. Nga ana e majt, pra përballë kësaj shkolle, 300 metra është spitali ushtarak. Ata pacientë aty do përkeqësohen dhe do lind nevoja për një trajtim tjetër, përveç shqetësimit fillestar për cilin kanë shkuar te spitali ushtarak, do ketë nevojë për një ndërhyrje në lidhje me dëmtimet në rrugët e Fërmarës. Nga ana e djathtë, pas kësaj shkolle, në vija ajrore është zona pasaj fabrike, është shkolla 9-vjeçare Isa Buletini në Paskuqan. Dhe një profesor i rëndësishëm i fushës mjedisit thotë, shkatrimi i mjedisit nuk ka ndarje administrative. Pra pse është e zonës Paskuqan dhe teorikisht duket larg, është 80-100 metra larg veprimtarisë tyre gazrave. Pra në vija ajrore, gazrat që emeton kjo fabrik shkatrojnë një numër të madh njerëzish. Jo vetëm ne që e vuajmë më shpejt, në mënyrë më drejt për drejt, po kemi spitalin ushtarak, kemi 9-vjeçarin Isa Buletini Paskuqan, kemi institucionet e tjera që nuk po reagojnë. Prandaj unë e konsideroj absurde që një zonë industriale të ketë një distancë të këtillë kundrejt spitalit ushtarak, shkollave dhe bizneseve të tjera. Emetimi gazrave, në cilën pjesë të ditës bëhet më shumë, ditën apo natën? Shumica gazrave me 3 të turne dhe s'pushon asnjëherë. Fabrika punon me 3 turne, por emetimi gazrave të dëmshme bëhet kryesisht gjatë orëve të natës. Kjo është një tjetër provë që e implikon këtë veprimtari si të palishme. Është lehtësisht të jep arsye për dyshuar lehtësisht pse kjo veprimtari kaq e dëmshme kryhet gjatë natës. Problemi kryesor që na shqetëson gjithëve është se përfaqësuesit e kësaj firme rrinë brenda këtyre zyrave. Ata që vulosin faturat me miliona euro. Ulon mirë bajnë, po edhe na shkatrojnë ne. Nuk është si unë kam një problem. Pse një përfaqësues nga fabrika, shef 300 vet mazdere, si me mirati kurziles të shtëpia jam unë dalë e pyes. Ose flet, ose pyes, çfarë ke? Pse nuk dalin që të shohin çfarë halli kanë banorët e kësaj lagje? Pse nuk deni përfaqësuesit të komunikojnë me ne? Ne këta takimi juaj i fundit me ta. Ankimi i fundit i yni ka qenë me datën 20 gusht. Që kem komunikuar me ta përfaqësuesit tu edhe kanë bërë një përgjigje arrogante. Problemi është se nëse këta vazhdojnë me të njëjtën ritëm, na provokojnë ne që protestojmë mazdere, ne nuk jem portali Shqipëria.al që do ne dirama t'i shkruajmë. Ne jem 300 zona qytetarësh 400 të cilët protestojnë. Është protesta 5 që bëhet përpara fabrikës së pranit medjave. Këtë gjë duhet ta kishte dëgjuar kryeministri ynë. Nëse përfaqësuesit e fabrikës nuk dalin, komunikojnë me qytetarët, ne do të detyrojmë që të hyjmë brenda. Këtë ja bëjmë me dia dhe policisë rendit. Edhe ta çojnë zonin te shefat e tyre deri te qeveria edhe të thonë si banorët janë të revoltuar. Ose do jemi ne këtu, ose kjo fabrikë. Ne me 20 gusht kemi bërë takimin e fundit me fabrikën. Ai takimi ishte gjithë. Ishte përgjigjja zyrtare e tyre, domethënë premton diçka me letër apo si gjithmonë, siç e thatë parafolsi juaj që ju shtyn. Po, ata premtuan na shtynë 3 muaj. 3 muaj të punojmë se kemi filtrat të shkatruar, filtrat komplet. Shtym 3 muaj thotë dhe vazhdojmë thotë. Mas 3 muaj thotë do ta ndërpresim se mas 3 muaj i bime qen pjesë e dimrit. Dimrit nuk punojnë këta, një 2-3 muaj e pezulloj. Pastaj rikthehen prapë. Tani si ka mundësi, ku e gjejnë fuqinë këta? Ku e gjejnë fuqinë? Kesh leje pezullimi kanë 6 vjet pa leje mjedisi. Tani ku e gjejnë fuqinë këta që punojnë? Si ka mundësi të sfidojnë shtetin këta? Ka çfarë janë këta? Një fabrikë sfidoi shtetin. Ndërkohë që unë mund të shkoj me makinë te kualidimi, mund të shkoj ngeli për gazra makine. Sa është i makinë, sa ndot i makinë, sa i makinë e thjeshtë vogël. Tani gjithë kjo gjak këtu, imagjinoje krahasimin e gjaku me makinë. Atje te makina skalon gjallë botë këtu në mes qytetit. Janë mbi 10.000 banor këtu afër, janë mbi 10.000 banor që bënin këtu afër. Kjo ka rrezën deri në qendër. Shkolla siç thënë shok tjerë është të ngjitur, në ndan thjesht ujë ndan me fabrikën thjesht 100 metra largësi shkolla, gjimnazi, Isa Buletini Paskuqan. Spitali po kshu afër. Ne jemi banorë të 90-s këtu.
Parafolës tuajt u shprehën që do të ketë një proces gjyqësor, do të ketë veçgjyqësi, a keni bërë një strategji të qartë se si do të procedoni për të le të themi për të përballur me fabrikën? Po, kjo do ndiqet në rrugë ligjore, në radh parë, në rrugë ligjore. Pastaj, po s'mori masa shteti, do bëjmë proteste edhe dhunshme, s'mund ta kontrollojmë më popullin, s'kemi çfarë më bë. Se kjo nuk është thjesht një protestë mjedisore e thjeshtë, kjo është ka të bëjë me vdekje, Nuk është e thjeshtë, nuk po dalim thjesht ka i çik blura. Kjo është po vdesin njerëz. Janë njerëz gjithë të morë. Se kuptoj, nuk e kuptoj ku e kanë fuqinë ta të punojnë akoma, edhe prap kanë marrë me datë 2 shtator pezullim, edhe prap punojnë. I 3 fishojnë, ditën nuk punojnë, tani e kanë pezullu ditën, natën i kanë shtu ritmin, 3 fish natën. Gjithë punëtorë dalin natën. Faktë do ja bëjmë pyetje. Ju po protestoni ditë të diel ose dhe mbas ditëve kur supozohet që ka mbaruar orari zyrtar. Tani që flasim, a ka njerëz në kompani? A është punuar më herët edhe të dielave herë të tjera? Gjithmonë ka punëtor, po edhe dielave punohet, po gjatë ditës a ka njerëz flas për stafin drejtues, jo vetëm për punëtorët e krahut të cilët bëjnë punën? Nuk e dim, se besoj se ka dielën staf drejtues, mund të jenë pak, po se besoj dielën. Dielën nuk e besoj që ka, po punëtor ka. Punë ka, e mundohen me nas sfidullit, jo. Këto thjesht për na sfidojnë, janë shumë arrogant me fjalë. Këto po na vrasin, kjo është vrasje, kjo nuk është vrasje vetëm me armë apo me bomba apo të diun, kjo është më keq. Kjo është vrasje e heshtur. Zgjat e më shumë. Rrofsh. Ju falenderoj. Nuk e di nëse nga studio ka pyetje tjera që duhet le të themi ti zbardim nga kjo protestë apo të dëgjojmë të tjerë protestues. Duke qenë se protesta do të vazhdoj. Po. Në fakt, atë çfarë u tha deri tani nga kjo protestë është që situata do të precipitojë deri në protesta të dhunshme, të paktën kjo ishte deklarata e fundit. Megjithatë, datat e zgjedhjes kërkojmë një përgjigje. Keni lënë afat kompanisë deri kur do t'ju luftoni, se do të përballeni apo thjesht do të jetë një protestë e radhës dhe nëse ka një të tillë kur? Me përfaqësuesit e fabrikës nuk kemi kontaktuar për afatet. Ne kemi ezaruar këto biseda. Ta ju kanë lënë 3 muaj afat. Tani ju çfarë afati i lini kompanisë? Na kanë lënë 3 muaj afat. Nëse ishit të vëmendshëm, unë i thash më përpara që 3 mujorshi që na kërkuan ata, nëse për dëgjuesit është shumë i lehtë për të pritur, për ne është 3 mujorshi pas 20 vitesh vuajtje. Mendojni pak se sa përballohen 3 muaj veprimtari të tillë helmuse pas 20 viteve veprimtari helmuse. Dhe premtimet e tyre kanë qenë të përsëritura dhe zhgënjimet tona të përsëritura. Prandaj, duke konsoliduar solidaritetin ton si komunitet, duke u informuar akoma më shumë lidhe me të drejtat tona të parashikuara në konventin ndërkombëtare për të drejtat e njeriut, në konventin ndërkombëtar për mjedisin, dhe kemi kontaktuar me një zyrë posaçme avokatie, ne jemi shumë optimist që shumë shpejt do marrin zgjidhje në favor të banorëve, në favor të jetës tyre fëmijëve. Në fakt nuk më rrihet pa ju pyetur një pyetje të fundit, duke qenë se ju keni njoftuar protestën dhe keni marrë leje dhe policia është vendosur për të mbrojtur kompaninë. Si e përktheni këtë vendosje të policisë? Ne sapo i kërkuam policisë që ne pas pak çastesh do bëjmë një ulje simbolike aty pranë portës së Dil Centro dhe njoftuam shefin që është dhe duhet ta falenderojmë që ka ardhur vazhdimisht dhe ka qenë. Po janë vendosur në rresh për të mbrojtur fabrikën, nuk jam këtu me ju. Ne i tham që ne do vendosemi aty, do ulemi këm kryq në gjunjë si një simbol qendrese. Pra ne do bëjmë një simbol qendrese përballë portës së Dil Centros. Të gjithë sa jemi këtu, pasi të mbarojmë fjalimet tona të posaçme, do ulemi të gjithë aty me fëmijët tanë, me prindit tanë në mënyrë qendrestare, për treguar se ne jemi të vendosur për qëndruar në favor të çështjes tonë. Dakor, edhe juve zotëri dhe më pas do të ulin i 92-shit që kjo fabrikë nga ka fut koncert gjithë shajën e kësaj këtune komitetit. Edhe sa herë kanë orë me morë deputet, unë u kërkua vetëm me ne hje këtë fabrikë. Vetëm me hje këtë fabrikë u kërkua kandidatve. Edhe më kanë premtuar se po, kur nuk o baje punë.
Kur vini ju marrin votën, si ju thonë, do e rregullojmë situatën me fabrikën? Asnjëherë se ka rregulluar, që 22 vjet. Do ikë fabrika shiko. Kjo popull nuk e dhan, o shumë ngusht. O ka shpirti këtu, me dek. Prandaj lutem shtetit, në dorë në zemër. Ti keni fëmijë vetë, familje vetë që ashtu, a lanë këtë fabrikor për Italia, me na bëni, me na myt. Prandaj jo me na hek këtë fabrikë. Jo me na hek. Pastor. Në fakt tashmë do t'i vendoseni për qendresën. Ndërkohë që banorët do të ulen tek dera e fabrikës për të marrë edhe për të vendosur në formë qendrestare tek dera e fabrikës, shohim edhe uniformat blu të vendosur tek dera e fabrikës, të cilët janë thirrur nga banorët dhe kjo do të jetë edhe forma e protestës që ata do të kenë për momentin në këtë ditë të sotme. Mund t'i ndjekim çfarë do të ndodhë. Në fakt, kjo fabrikë, ashtu siç ka deklaruar edhe vetë në faqen e saj zyrtare, është ndërtuar në vitin 1996 dhe ka filluar prodhimi në vitin 1997. Ka qenë një fabrikë betoni më herët, kur janë ndërtuar parafabrikatet për pallatet, dhe më pas ka filluar ndërtimi i tullave, ku ka filluar edhe shkarkimi i gazrave në atmosferë nëpërmjet një oxhaku që ndodhet përtej këtij objekti. Ne mund ta sigurojmë më vonë edhe nga fotot dhe videot që vetë banorët kanë bërë gjatë momentit të shkarkimit të gazrave. Një tjetër problem ka qenë në këtë kompani është mos renovimi i lejes së mjedisit e cilësisë aq, duke qenë se është një fabrikë në zonë të banuar dhe shumë afër objekteve strategjike siç janë shkolla dhe për më tepër spitali ushtarak që njihet tashmë, spitali i traumës. Ajo çfarë është problem është mos renovimi i kësaj leje mjedisore për kaq vjet, për 6 vjet. Janë vendosur gjoba her pas here, janë mbledhur këto gjoba dhe nga ana tjetër kemi në datën 2 shtator një tjetër gjobë të vendosur ndaj kësaj kompanie dhe sërish aktiviteti vazhdon. Madje banorët u shprehën që fabrika jo vetëm nuk ka pezulluar punimet, por për të bërë, le të themi, atë treguesin që ne vazhdojmë, vazhdojnë le të themi të prodhojnë dhe normalisht të ketë edhe shkarkime të gazrave toksik, siç thon banorët në Patjetër, fëmijët janë vendosur në rreshtat e parë, duke qenë se siç u shprehën pak më herët, thuaj se çdo familje ka nga një antar të saj të smur në rrugët respiratore. Kryesisht ka qenë azma alergjike ajo që ka qenë problem në këto familje ku siç u shprehën vetë banorët më herët kanë gati 10.000 banorë rreth rrotull fabrikës. E nea tashmë protesta përfundoi zyrtarisht tashmë po. Në fakt protesta zyrtarisht sapo u deklarua e mbyllur, duke qenë se dhe u cituan edhe një herë fjalët e Viktor Hugoit që nëse do të mbetet i fundi ai do të jem unë. Tashmë javën tjetër do të ketë sërish protesta. Nuk kanë vendosur ende një orar, por duke qenë se javën që fillon nga dita nesërme do të ketë edhe një hapi një proces gjyqësor në gjykatën administrative, siç banorët u shprehën vetë, do të ketë edhe protesta të tjera të cilat sipas banorëve që i ndoqin deklaratat e tyre live, do të ketë përshkallëzim të kësaj proteste deri dhe në protesta të dhunshme, siç janë shprehur apo vetë gjyqësi, siç tha një zonjë pak më herët. Tashmë protesta zyrtarisht quhet e mbyllur dhe u falenderuan të pjesëmarrësit që morën pjesë në këtë protestë, ku duhet ta them Enea që ajo çfarë është problem në këtë zonë është konflikti i interesit që banorët kanë. Një pjesë e tyre edhe punojnë në këtë fabrikë dhe është pikërisht shprehja që banorët thanë pak më herët që nga njëra dorë marrim bukën, nga ana tjetër ushqim fëmijët me hen, pikërisht për shkak të konfliktit të interesit që banorët kanë ndaj kësaj kompanie.